3 orë që po të pres ty aty. Isha i shit, si sa më Tashi. Me që atë? Më fal. Ato të kujt janë? Ah, Do të po. ndërroj unë bateri. Po, më tha vllai i madh për të ndru bateritë e prura bukën. Kjo është e vjetra? Kjo është e Vjetra po. Më fal për ashtu. Po deshe hajde. Ha vlla? Po, nuk di po, okej. Hajde. Alo! E, këtu është tani. Folin çik. Alo. Po, prit se erdha. Po, takon, atë ha. Tek bari atje. Ha! Stelinën. Mere folin çik, mere. Alo? Po, se e di unë pa me, rregulloj unë. Te kafi janë ty. Po. A më, se kam parasysh, po hë tash mos më jep me mu. Mirë, haj, ciao. Ha! Këdo mirin? Ja ta zgjoj herë, po nuk e di qa do thot. Na folin çik. Foli ore. Ha foli. Po foli pra. Hajde se do te kafja thot. Shavasho. Te kush? Në qa ore? E cila kafe? Po varet qa kafe thot ky se Unë pi vetëm Lori. Vetëm Lori kafe pi ky. Ah, aty tek ai Bar Senua, ish Bar Senua. E ishi. E ishi. Ja, sa të bëhet gati ky lumati se do të shiko. Ha, ço shpejt. Ço. Kush? Ja ti them dhe njërë kësaj. Na më çupo. Po lihe. Në vend të ditë sa. Alo. Mëngjesi. Po mirë, mirë, ja. Mirë. Qa bën? Jo shtëpia mirë. Mirë dhe unë. Mirë. Për kafe, po ja, do ikim për kafe. Po do ikim. Do vishti me mu. Bëhu gati. Erdhëm. 10 minuta max jemi aty. Hajt. Të po, ciao. Erdhëm. Haj se erdhëm, haj. E, do marrim dhe Angelon. Ha, ha. Alo. Oh, morëm vetë këtë. Ço, ço. Okej, si. Çfarë po thoni? O tani, më jep të bateri tjera se janë vjetra këto që kam marrë. Të lutem. I pas ke bërë lëmsh o tani. Po jo, kjo e kishe. Edhe i herë më lumar, po ti ke parë dhe Big Brother, nuk i shef këto të vjetra të reja. Jo, janë të shkruajt. Pas ke bërë lëmsh më lumar. Qyqa, këta janë mirë për të hapur dyert. Po për të hapur në një dritare tjetër, andaj.